Momentalisht ndodhemi në fshatin Lis në Bore, ku si pasoj e reshjove të ndendura të shijut, ka bërë që lumi bunat të dal nga shtrati i vetë. Dhe si pasoj e gjithë kësaj, po thuaj se për çdo dimën ky lokalitet ka kësilloj pamje. Për më detalisht, ne do vazhdojmë emisionin tonë me një lundrim me një bark për të shojmë edhe më tepër se me çka përballen këta banorë në këtë vend. Shumica ekspertëve në botë ndajnë të njëjtë mendim mbi efektin e ndryshimit të klimës që po rrin ngjarjet ekstreme të motit. Moti ekstrem përfshin përmbytje të papritura, rreshje të skajshme në një periudhë të shkurtë kohore, përmbytjen nga stuhitë dhe përmbytjet e lumenjve, rreshjet ekstreme apo shkrirja e shpejtë akullnajore. Ngjarjet ekstreme të motit kanë mobilizuar në mbar botën qeveritë dhe organizata shkencore për të krijuar politika dhe për të ndërmarrë veprime për të luftuar fatkeqësitë natyrore në të ardhmen. Mirë se u ka pru Zoti i Esparit. S'kam qa me thonë, për shihni vetë ujin, se këtë se keni pru ju, pa ka pru i madhi Zotë. Kena zonë vendin këto, ati u rritnere që na ka diktu me ujë këto. Na kena i problem të është me pak këj katon, një këj bend që i kena bo para 50 vjetëve, që këj ka 2 metra kena tu, këj më bo dhe një muri tu me tu që më mujtë me dalë, mujtë një pranë kodë që më mujtë me mbritë me makina, shpima, së me pas nevoj për nuna gjana, për shpadi, s'kena kuj me anë ku më sëparit. Kompleksi ujor, liqeni Shkodrës, Lumi Buna, Lumi Drin, përfaqëson njën nga sistemet më të mëdha e më të komplikuara hidrografike të të krejt gadishullit balkanik. Ky sistem prek edhe zonat tona afër Lumit Buna, si fshatrat Lisna dhe Bore, të cilat preken kryesisht çdo vit nga përmbytjet. Shkaqet e këtyre përmbytjeve në këto zona të ulta mund të jenë të shumta, si shpullzimi dhe mungesa e mbulimit të gjelbërt nxisin përmbytje të shpejta. Një element tjetër është edhe infrastruktura hidrologjike si pompat, argjinatura dhe pengesat e përmbytjeve janë të dobta për kontrollimin e ujit në zonat e prirura nga përmbytja. Zotri Tahiri, si është gjendja aktuale këtë vit në fshat? Fillimisht më lejoni që të falenderoj televizionin Teuta, e cila ka gjetë mundësi dhe kohë më ardhme me përshkru nëpërmes të videos, gjendjen e cila ishte zotran për momentin në fshatin Bore dhe Lisën, ku përmytjet, gjithsesi dalja e shtratit Lumit Buna, vazhdon prej datës 5 janar. Kam informata të sakta që me datën 10 janar, ka qenë niveli i Lumit Buna maj në alti në kohën e fundi, flasë për si vjetë, ndërsa sot në këte moment, në këte gjendje që jemi, i ka kalu ndoshta për një 20-30 cm. Momentalisht gjindemi në penden, në bendin që ne e këquim kështuna, i cili ishtë planifiku dhe punu në vitet e 80-ta, ku ka marë pjesën më të mirë të kësaj fushë nga të cilët njerëzit kanë jetu me prodhime bujësore. Ishte një shpresë e madhe se me ngritjen e këti bendi do të bëjmë zgjidhjen dhe halet e mëdha të cilët kanë ka dy fshate nga përmbytja që del nga Lumi i Buna. Mirë po, mirërisht a ditë sot nuk u bë zgjidhja e këti problemit. Nuk u bë zgjidhja e këti problemit sepse filloj edhe me shpartadhimin e ish shtetit të Jugoslavisë, këtu që mbet ky projekt mbet gjysë. Ishte fati mirë se para dy viteve, një fondacion ndërkombëtar
i cili është në partneritet me qeverinë e Malit të Zi dhe komunën e Ulqinit, ka marrë përsipër që të rregulloj derdhjet, gjithsesi rrjedhjet e lumeve në Ballkanin Perëndimor. E këtu hyn Bosna, Mali i Zi, Serbia Juglindore, e Tërkos, shumica e shtetit Kosovës, pastaj Maqedonisë dhe Shqipërisë. Dhe para gjatë verës, gjatë sezonit të verës, kanë ardhur grupi i cili ka bën hulumtimin e terrenit dhe bën projektin e këti, për rregullimin e kësaj pende, këtij benti. Shpresoj dhe kam informata sakta sepse jam në vazhdimisht në kontakt me projektuesit të cilët bëjnë projektimin e projektit për rregullimin e këtij benti dhe dikun në fund të marsit ky projekt do të jetë gati. Pastaj pason faza e dytë e cila ka të bëjë me realizimin e projektit. Si trup koordinues tu pranë kuvendit komunal kemi zotni Gjergj Dabin, i cili është udhëhes i trupit koordinues, unë dhe prej shtojit Rudolf Elezovici. Këto janë sa për fillim. Thash këtu s'kemi një 100 metra, është pika ndamjes e lumit Buna ku fillon ndahet ishtë komplet në teritorin e Shqipërisë, aty i Via Goris e cila shkon për pjetë dhe benti gjithashtu vazhdon deri të shpia e Muhokurtit. Besoj që kjo projekt do të realizohet dhe trevat gjithësisë banorët e këtyne fshatnave do të zgjedhin një problem të madh jetësor. Cila është metoda që të menaxhohen më lehtë për mbytjet sipas jush? Është një fat i mirë se thonë çdo herë në çdo fatkeqësi ka edhe fat. Fati jonë është sepse vërshimet nuk janë të tilla që janë me rrjedhat të cilat bëjnë dame të mëdha dhe njerëzit i zënë në befasi. Ne këtë e menaxhojmë në atë mënyrë që shihet, domethënë rritet niveli i lumit Buna, me rritjen e nivelit Buna gjithashtu rritet edhe niveli i ujnave që të cilat përmbysin këto zona dhe njerëzit janë një farë forme të menaxhojnë në atë mënyrë sepse e kanë parafërsisht si ide kur dhe sa kohë u duhet për me lagu gjanat si veturat, makinat tjera, kam njën traktor, gjithashtu edhe baktin cilët i kajnë në për shtala, një pjesë atyne që ju në zënë ujë. Cili klasifikohet si viti më i vështirë që banorët e mbajnë në mend për dëmët më të mëdha? Po kërëna ka shumë vite, por që vitë në basë të dhanave të entit hidrometeorologjik të Mali Zi, unë e kam një statistikë dhe me 5 dhjetor 2010 niveli lumit Buna ka qenë niveli majnë altë, në kotën e 6 metra e 36 cm. Si kotë dytë në basë të atyne të dhanë të entit meteorologjik, hidrometeorologjik të Mali Zi, ishtë viti 1966, pëtë njajtën kohë në dhëtorë ka ndodhë ajo, po atëherë ka qenë me 4 dhëtorë. Niveli lumit Buna në atë kohë ka qenë 6 metra e 3 cm. Do të thotë ishtë niveli i dytë. Për 30 e dishka cm, në 2010 ka qenë niveli i ujit më i lartë. Dhe njerëzit gjithashtu që kanë përjetu të dyja ato përmbytje, nuk e mojnë men atë nivel të ujit si kur në 2010. Sa hektar tokë përmbytjen dhe cilat janë pasojë që përballeni mbas këtij fenomeni? Po të them drejtën, tash të taman se sa hektar janë, nuk e kam idenë, sepse asnjëherë nuk e kemi marrë si statistikë, mirë po ishtë thuja tanë fusha e boreve, lisnes, një pjesë e sukubinës, pjesa e fushës së shtodhit, kështu që ka, unë besoj që ka shumë hektar tokë. Nuk dëshiroj të them një cifër e cila nuk jam i sigurt, mirë po këto vërshime, këtyne trevave, gjithsej këtyne fshatra, u bajnë dame të mëlaja, qofshin ato në përmbytjen e shtëpijave, pastaj prodhimeve bujësore, ushqimit baktive, e kështu më radhë. Cilat janë përvojët e sukseshme për parandalimin e përmbytjeve në të ardhmen? Po të themi që kemi ndonjë përvojë suksesshme nuk kemi sepse mjerisht
ka mbetë me pak investim, një pjesë e madhe e fushës fshatit Bore, Lisën edhe një pjesë të Sukubinës, kishte mujtë mu zgjedhë këj problem me bashkimin e dy pjesëve të kësaj bentit, të lumi të vija e Lisnës. Aty kishte dasht mu mbylla jo, dhe të vend një hidrovor, ku do të kishte nxerë gjitha ujnët e atmosferike, gjese shina dhe ujnëve tjerë. Dhe jo kishte qenë një zgjedhje për me zgjedhë afat mesëm, kur vetëm niveli i viteve 2010 ndoshta e kishte përmbyt. Përndryshe me këtë gjendje që është ashtu ky niveli i bentit nuk e kishte përmbyt edhe kjo zonë kishte pas një zgjidhje. Ndërsa sa i takon fshatit Lisën Bore, mjerisht Lisën vërtet, për një gjatësi prej 70 metrave, ne i themi aty qafa qare, me ullin e saj dhe me betonimin kishte qenë një zgjidhje e cila kishte kenë për ato banor shumë me vlerë. Shumë me vlerë thëmë për arsye sepse sot në këtë kohë, në shekull 21, të lesh veturat larg shtëpive për një investim kaq të vogël, edhe të shtetit, edhe mu të bashkëfshatarëve, ishtë thuja mjerim, sepse mbaj mend, kemi pasë raste ku na janë smu njerëzit, na i dasht mi marë, mi vun lundra, ne i thom lundra, nuk i thom barka, një si do një qune, dhe me dalë derit e vendi ku mundet mu afru automjetet për t'i qunë në ambulanta, në spitale, që të kërkojnë shërim. Për fund, a keni diçka për me shtu ndo një mesaj, apo ndo një apel për pushteti lokal dhe me gjërë? Më falni që do të kthehem pak më pas, pasi që jone jam edhe në cilësinë e kryetarit bashkisë lokale e bashkimi, ku përveç këtyre fshatrave që i përmenda, kësaj bashkisë lokale i takon edhe fshati i Fraskanjelit. Edhe fshati i Fraskanjelit në këto vërshime ka ndame, por mas paktit se këto pjesë tjera, për arsye se ato janë një farë format, janë të lidhur me tokë dhe nuk kanë probleme të shkumja në shtëpia me autovetura apo me mjetet tjera të komunikacionit. Atyne mjerisht ju nxen shtalla, ju nxen kuzhina verore edhe prodhimet bujësore normalisht sikur gjithë tyne fshat në këtuna të fillu prej atyne prodhimet vjeshtës që janë salatat, laknat, spanaci e mos t'i numëroj tjera. Qka me siguri do të dëshmoni edhe me vidin të cilin e kemi ban në këtë trev. Si fund, apeloj të pushteti lokal që të bëjnë zgjidhjen spakut të fshatit Lisën në investimin, gjithësisht në ulljen asaj kodrine që ne i thonë qafa e qarave. Nuk është një investim i madh, me pak do të kishim bërë zgjidhjen në këtë ujna, në këtë nivel të ujit, si e patë dhe jo atë në, kishim mujtë me qarkullu me automjete. Ndërsa për fshatin bore, si mbas disa informata të sakta që i kam, në gjatësin dikun prej 150 metra, maksimum 200, po të ngritë të niveli i rrugës ekzistuese, do të kishin zgjidhje edhe atona që do të kishin mundësi të vinë me automjete në shtëpijet e tyne, e jo sot në shekullin 21 me anijet, dalin të përcjellin fëmijët në shkollë, shkojnë njerëzit në punë, të kthehen nga puna dhe shkolla me anije.